Kukulla Barbie e luajtur nga Margot Robbie në filmin Live Action, me të të në kryet e koleksioneve të fundjavës duke mbledhur mbi 1 milion e 200.000 euro dhe në përgjithësi rezulton plot 27 milion e gjysëm. Shark 2 konfirmohet në vendin e dytë me 734.000 euro gjatë fundjavës dhe në total 3.8 milion. I pandryshuar është gjithashtu hapi I tretë në renditje Mission Impossible, I cili vendoset për 187.000 euro gjatë fundjavës dhe pothuajse 5 milionë total. Vendi katërt për filmin e animuar Disney, I cili merr në shtëpi pak më shumë se 127.000 euro duke arritur në 6.3 milionë. Këngëtarja e njohur Dafina Zeqiri ka nisur një lidhje të re dashurie pas ndarjes nga DJ Gig. I dashuri I Dafinës është Kreshnik Gjergje, një biznesmen në pronësitë të cilit figurojnë disa biznese në Kosovë. Ato ende nuk e kanë konfirmuar lidhjen, mirë po u desh ky postim që t'i vinte pikat mbi. Kreshniku ka postuar një foto ku shihet macja e Dafinës. Me sa duket, Kreshniku dhe Dafina kanë gjetur dashuri në krahët e njëri tjetrit, dhe ajo që I bashkon është pikërisht dashuria për kafshët. Dua Lipa për te I këngës të ndonjë tjetër fush të artit. Kjo pas ajo publikoi në rrjetin social Instagram disa prej librave më të preferuar që kishte lexuar kohëve të fundit. Mes tyre Dua Lipa promovoi librin E Legji për Kosovën të Ismail Kadares, duke sugjeruar atë edhe ndjekësve të saj që ta lexojnë, pasi me sa duket libri në fjalë nuk do të jetë vetëm në gjuhën shqipe, por edhe në atë angleze. Nisur nga kjo Dua ka pasur një takim të veçantë së fundi me të bijën e shkrimtarit, Besiana Kadare, e cila shërben dhe si kryediplomate e Shqipërisë në Kombet e Bashkuara. Ajo ka ndarë me ndjekësit e saj në rrjetet sociale disa fotografi, ku nuk I ka fshehur emocionet për bashkëpunim me Dua Lipën. Emocionuar për takimin me superylli verbues shqiptar Dua Lipa, ajo është magjepëse, shkruan ajo në komentin bashkangjitur fotove. Dua për ndryshe muaj më parë nisi një iniciativë të re, në kuadër të podcastit të saj, duke promovuar çdo muaj librat e përzgjedhur nga ajo, si sugjerim për ndjekësit e saj që të lexojnë dhe librat e Kadares, fundit e këtë preferuarit e saj. Ishbanorja e Big Brother VIP 2, Casey Medini, feston sot 23 vjetorin e lindjes. Me surimeve të shumta nuk ishte si të mungonte dhe ai babai të saj. Ai ka postuar një foto me Casey dhe si për sa e shkruan, sot do të marrësh miliona urime, por babi të uron më të mirën, në nuk mjafton një ditë linje për të kujtuar vlerën tënde në jetën time. Se jo vetëm ti, por tashmë e gjithë bota e di se je drita syve të mi. Falenderoj Zotin e çdo moment që kam fatin të jem babi yt, Casey Medini. Gjatë qëndrimit të saj brenda shtëpisë Big Brother VIP, Casey tregoi se kishte një lidhje shumë të ngushtë me babain e saj. Kujtojmë se marrëdhënia e Casey-t dhe Sabianit është më shumë si shok, dhe këtë gjë e ka shfaqur më shumë gjatë hyrjes së Big Brother. Kim Kardashian thekson linjat e trupit në kostumin e ngushtë. Ajo ndoqi nga afër koncert e 5-herë fituesit të çmimit Grammy Dark në klubin privat të Ud Group në Hollywoodin perëndimor të dielën mbrëmë. 48 vjeçarja, nën e 4 fëmijëve, shfaqi figurën e saj të skalitur të trupit në bluzën Soft Smoothing të martës së Kim, e cila kushton vetëm $52. Kim, e cila mbështetet e stilistja Daniel Levy, zgjodhi për aksesor një palqiz me roz me lëkur gjarpri, të gjata deri tek gjuri dhe një çantë të ngjyrë roz me lesh artificial nga marka Chanel. Which sister is the best at doing makeup? If I'm in an emergency and I cannot find a makeup artist and I have somewhere to go, Kylie will be my makeup artist. She loves it, she knows how, she's the best at it. She's like the only sister that really knows how to do their makeup like that. She's like legit a makeup artist. Artistja e makiazhit konturoi plotësisht në ngjyrën e fytyrës së Kim, duke nxjerrë në pavë tutat e saj natyrale, si dhe çerpikët e gjatë. Është e vështirë të besohet se Kardashian, e cila ka 4 fëmijë me ish-bashortin Kanye West, ka qenë beqare për një vit të plot pasi I dha fund romancës së saj 9-mujore me humoristin Pete Davidson. Indri dhe Stefi, të njohur gjërësirë si vëllezrit korçar, kanë performuar mbrëmjen e djeshme një lokal në Dhërmi, nga ku kjo video po bën gjirën e rrjetit. Teksa po performonin, Indri është përballur me një incident, këngëtari ka rënë nga skena duke trembur të pranishmit.
pamjet janë bërë më njëherë virale, për fat të mirë entreprifti nuk është lënduar fizikisht pas incidentit, pasi ka vazhduar performancën deri në mesnatë. Entreprifti është këngëtar dhe autor këngësh i njohur. Në dhjetor të 1994-s, Stefi Prifti dhe Endri Prifti marrin pjesë në festivalin e 33 në Rrëtëshe me këngën Fatin e Udhëkryq. Në nëntor 2007, Qiljeta merr pjesë në këngën Magjike 2007 me këngën Kur këndoj serenat në bashkëpunim me Stefi Prifti dhe Endri Priftin. Në dhjetor 2008, Stefi Prifti dhe Endri Prifti marrin pjesë në festivalin e 47 në Rrëtëshe me këngën Ti bëre faj. Në dhjetor 2009, Stefi Prifti dhe Endri Prifti marrin pjesë në festivalin e 48 në Rrëtëshe me këngën U do gjam rregullisht.